Nëse gjitha kjo do të shohin atë se unë do t'i rikthehem prapë, sepse ky në një farë mënyrë ishte dhe shqetësimi i kryeministit shqiptar, por në një farë mënyrë është edhe një shqetësim. A mundet që gjithë kjo situatë të çojë në, si thua, në një abandonim nga komuniteti ndërkombëtar të situatës në Kosovë dhe kthimin e Kosovës në një lloj Tajvani që thjesht riciklon të njëjtat kriza, riciklon të njëjtat problematika, një zonë konfliktuale, një situatë që do të riprodhojë të njëjtin tension. Mundet, është vështirë për të parashikuar Por si do të sigurat. po Do nëse t'i, rrezikojmë po këtë, ja vlen, ja vlen. gjithsesi që një konfrontim i hapur kokë fort me aleatët nuk është i dobishëm për Republikën e Kosovës dhe forcën reale që ka Kosova. Gjithsesi që Zoti Kurti duhet të mundohet më shumë që ta afirmoj edhe të shpjegoj qëndrimin parimor, principien që ka Republika Kosovës në këtë çështje, sepse është shumë e lehtë të prishet diçka që është ndërtuar me mund për vitet e tëra. Por gjithsesi e drejta e që është shumë e rëndësishme qëndron në anën e Kosovës, e që është sovraniteti, shteti funksional dhe respektimi edhe sundimi i ligjit. Këto nuk janë parime të Kosovës. Këto janë parime të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Këto i ka përçafuar Kosova si të tilla, pasi është gjithashtu shtet demokratik. Dhe Absolutisht, këto u por kërkuan, duhet të kërkohen në mënyrë të qartë askush. që të vijnë nga bashkia ndërkombëtare një kërkesë e cila i kërkon Kosovës, Zotit Kurti në këtë rast, abandonim në këtë rast të këtyre parimeve bazë të demokracisë, dhe atëherë duhet të shohim Jo, më drejt. Thjesht po i kërkon, tani situata e tillë. E vërteta është, thjesht po i kërkon deeskalimin e situatës. Komuniteti ndërkombëtar nuk është shprehur kurrë, domethënë, dhe nuk i ka gjykuar kurrë pretendimet e Zotit Kurti në lidhje me territorin, që është e Deeskalimi vërteta. Është eufemizëm. Deeskalim të situatës që do të thotë është eufemizëm për tërheqje. Nuk ka logjik të tërhiqet policia. Shqip, kam përdorur me ca kolegë të tjerë një situatë të ngjashme. Po të supozonim që Greqia do të ishte shtet hegemon, shtet dashakeqës dhe shtet armik ndaj Shqipërisë, dhe po të supozonim që komuniteti pakic grek në Shqipëri manipulohet, instrumentalizohet dhe dërgohet në dhunë nga po ky shtet grek me qëllime krejt destruktive hegemone greke në Himar, dhe të ndërhynte Republika Shqipërisë me policinë e vet në territor të vet dhe ta dërgonte një kryetar, pasi që në emër të bojkotit komuniteti i manipuluar grek në Himar do të bojkotonte zgjedhje lokale në atë bashki, kjo nga pasia ndërkombëtare. Por Shqipëria nuk është Shqipëria nuk është shtet multietnik. Kryetarët nga Himara objektet dhe ta dërgonte diku atje në Himar, në një bashki lokale, dhe të tërishte edhe Renean nga Himara, pasi që komuniteti manipuluar i dhunë shumë. Po me nuk është, bomba, me të plumba, Shqipëria nuk krek, është supozuar, nuk e pranon kryetarin legal. Dakor, Derim. Tu është problemi. Dakor, si edhe kes nuk është logjike. Edhe pse analogjia nuk shkon, po punohet në këtë aspekt. Blerim, përsa ko plani franco-gjerman në një farë mënyrë çon në njohjen de facto të Kosovës nga ana e Serbisë, a është normale që të vazhdohet që të konsumohet kjo lloj kohe, ky lloj tensioni, ndërkohë që aty pret një marrëveshje e cila mund ta zgjidh përfundimisht? Nuk ka dërguar, do të janë 8 shkelje, nga të cilat e fundit ka qenë 4 ditë mas mos pranimit deklarimit të mos nënshkrimit të Zotit Vučić të Serbisë ndaj planit franco-gjerman në orë.